Po ju them gjërat që u kam thënë më herët. S'ka në gjë të re këtu që kem përgjigje të reja. Me 26 tetor, më është thënë që situata është urgjente, nuk po përfundon agresionin rus në Ukrainë, nisi edhe një luftë në lindje të mesme, rrjedhimisht është çështje jetike urgjente normalizimi marrëdhënieve, me që është ashtu, son të po e nënshkruajmë. Por, ka renditje të dokumenteve për ngarënësia dhe kronologjia. Marrëveshja bazike, aneksi i zbatimit dhe draft statuti për të cilin unë dy ditë më herët i kisha dërguar vrejtë mia. A ishte një shansë e madhe. Ata që në bashkimin Evropian ishin shumë të interesuar për shembull për asesion e komuna me shumicë sërbe përkatësisht për draft statutin e propozuar e patën shansën. Presidenti i Serbisë që vazhdimisht e përmend asociacionin e pat shansë. Por nuk u bë për mungesë gatishmërisë sime. Andaj nuk ka kuptim vazhdoni të më pyesni mua edhe më shumë. Pra duhet të pyeten ata atje pse humbën atë shansë as të mirë. Unë që isha i gatshëm për nënshkrim, tash a jam serioz. Po ku ka ma serioz se sa të thuash e a nënshkrim sonte. Më seriozitet se kaq, marrëdhënie ndërkombëtare dhe për marrëveshje ndërkombëtare nuk ka. Aty jo serioziteti doli palë serbe, që nuk në nënshkruan. E para, dhe e dyta, jo kjo është kishte gjysma ta e pytje e parë, është edhe problemi i letrës së kryeministrës Brnabić. Ma atë duhet të merrem. Çka të bëjmë atë letër? Atë letër e kanë në dosje tash. Me atë letër është tërhequr Serbia nga marrëveshja bazike. Nëse lexoni atë letër, Serbia ka hequr dorë nga marrëveshja bazike. Nuk do duhet merrem unë, le të merret ndërmjetësi me një rampal që u tërhoq nga marrëveshja bazike. Pse do duhet merrem unë me këtë gjë? Në dosjen e Brukselit, ajo letër është pengesë kapitale për normalizim dhe për bisedimet më të vjetshme. Pra, leta trajtojnë atë letër se pa u tërheq ajo letër, nuk bëhet tërheqja nga zotimi për marrëveshjen bazike. Dhe me datën 18 mars, unë kam propozuar që ta shkruaj draft statut. Me tri principe. Po mu tha jo, a ishte koha kur thuaj që të dy palet duhet të pajtohen. E tash, përveç letrës së kryeministrës Brnabić, ka edhe një qëndrim tjetër të ri që në basë duhet të adresuar, që draft statutin asin ka qështje e brendshme e Kosovës. Pa tërë pse kemi përmendur në trejzën e bisedimeve në Bruxelles, pra. Nëse draft statutin a paska qenë qështje e brendshme e Kosovës tashe 2 vjetë, ose tashe 10 vjetë, pse e ngrisin këtë punë në Bruxelles? Së pa e flasin fare në Bruxelles, një temë ma pak, e cim për para. Pse kemi folin Bruxelles dhe risot, nëse na paska qenë çështje e brendshme. Pra, këto janë dy elemente të cilët unë besoj që duhet merren vjen, po unë nuk mund bëj më shumë se sa të nënshkruaj. Lapsin e kam dorë, teksti është i dakorduar, thanë jo, çka ti bëj tash? Çka më bëu ne kur thënë jo ata?